Strukturat e policisë shtetit gjatë ditës sotme finalizuan një operacion policor duke mundësuar kapjen e shtetasit Dorian Duli, vjeç 36, banus në Shkodër, person me precedent të rënd kriminal brenda dhe jashtë vendit, si dhe ekzekutimin e letër porosis të autoriteteve belge të gjukatës shkallës parë Luvër për kontrolën e banesës e këti shtetasi, me synim sekuestrimin e pasurisë të vjedhur në Belgjikë. Dyshohet se ky shtetas është pjesë e një grupi kriminal që ka kryer vjedhje me armë si jashtë dhe brenda vendit, grupi cili u godit në muajin 8 orë të 2014 nga strukturat e policisë shtetit në bashkëpunim me autoritetet belge. Po ashtu, dyshohet që ky shtetas të ketë precedent të rëndë kriminal edhe në shtetin grek. Gjatë kontrollit të ushtruar u sekuestruan në cilësinë e provës materiale 13.000 euro të prerjeve të ndryshme, 700.000 lekë të reja, disa orë të shtrenjta, unaza material argjendi, disa aparat telefoni, kamera dhe aparate fotografike të markave të ndryshme, pjesë shërbimi të policisë si jelek antiplum, jelek policie, pranga, shkop gome, një tabel me mishkrimin Ministria e Rendi Publik dhe Policia Rrugore. Një armë gjau e markës Benelli, kaliber 12 mm, një gjerdan me fishek të kësaj arme, dy automjete si dhe një motociklet pa targa.